Si prisni tjetë fakt gora në balotash? Mendoj se kemi përpasi të mollë në si vetëvendosje. Po thyhet fushkosu miti se Burim Berisha, kandidati i LDK-s, është i pamposhtur, se te disa ende verbrisht bizotron mendimi se nuk ka që e mposhtë atë. Dhe është dëshmuar kjo realisht me fitimin e gjitha gorave ku ka marrë pjesë? Deri tash është dëshmuar, po tash ja që u thyje një kandidat i VV-s që për 2 muaj ditë hyn në gorë, e bën gorën dhe e zhvendos në balotazh. Dhe besoj se votuesit tash në rundin e dytë kanë me u aktivizu shumë. Disa konsideroj se nuk kanë dalë në zgjedhje me atë se nuk mund të ndryshojmë kurgjë, nuk mund të mpushtet Burim Berisha edhe porrim, sepse nëse shikojmë numrin e pjesëmarrësve në zgjedhje në fushë Kosovë në raport me vitin 2017 është dikoj në 6-shëm, që është teorikisht nuk është në rregull, sepse për 4 vite kemi 4 gjenerata të rinjës që hynë, dhe më thonë e arrinë moshën e votuzve, do është me qenë dikun spaku 1500 votuz më shumë me dalë në zgjedhje. Por dalime shumë i madhë, pra, dalime shumë i madhë. Burim Berisha është 49.96% pra i bje për 15 vota, ose rrët 15, mbi 10 vota që nuk e ka kaluar pra pragën, themi për ta fituar qysh në garën. E po, ndërsa jo keni 25.33%, apo këtyre në vota i bje dikon rrët 4.000 më pak. O, rrët 3.800 ashtu dyqë. Tash në rrëmë dhe në dytë gara fillon prej zeros. Ne kemi raste që jënë thy edhe diferencat e mos, si që ka qenë... Edhe diferencat e tila? E rosti Prishtinës, i Shpend Ahmetit, pra atë vite kur ka qenë shumë rapa Isa Mustafes, edhe në ramëndën e dytë e ka fitu garen. Vetëm e ka fitu, veç ka pas koalicione, apo jo? Ka pas pra mbështetje edhe prej partive të tila? Ka pas mbështetje, me sa di, jo zyrtare, po në heshtje ka pas, e sa di. Edhe më fushkësu, është një elektorati është opozitar, është qëmë e bindun me dhonë votë kunder pushtetit tani. Edhe këtu parti tjera, PDK, AK e të tjera, edhe mendoj që edhe një pjesë e simpatizantëve të LDK-s do të votojnë për vetëvendosjen në rundin e dytë, sepse ekziston droja, kur është partia në pushtet, njerëzit kujdesin ruhen që mështë e humbi lidhjen pëmbetet prapë në pushtetër. Ta shihet që aj nuk e ka të sigurt në pushtet edhe besoj që do të fitojmë në rundin e dytë.